Konflikti përvendosi në shezlonave dhe hapsirave të rërës e plajit që ka këtoj 4 viktima dhe 2 të plagosur mes natën e së shtunës në Velipoj. Debati ka nisur në orën 12:30 minuta mes familjeve Ferracaku dhe Gocaj, të cilët kanë hotele rreth 50 meter larg njëri tjetrit. Pronarët debatuan në lidhje me ndarjen e plajit dërsa në konflikt u përfshi edhe punonjësit. Në vendin e ngjarjes policia ka sekuestruar 2 armë Kalashnikov, një pistolet tip Glock, si dhe një TT, të cilët janë dërguar për ekzaminim për të parë se kujt i përkisnin. Po ashtu, po bëhet edhe kqyrja mes gzhojave të gjetur në vendin e ngjarjes, sepse ka dyshime të jenë edhe armë të tjera të përdorura. Drejtori i policisë së Shkodrës tha se vrasjet kanë ndodhur në oborrin e hotelit të familjes Gocaj, ku anëtarët e familjes Ferracaku dyshohet se kanë shkuar të armatosur për të sqaruar probleme që kanë mes tyre. Duhet u shpjegoj që është për shkak të ndarjes të pronësisë mbi ambientet ose mbi sipërfaqet e me rërës që shfrytëzohen për vendosjen e shezlonave dhe çadrave. 6 persona janë të përfshirë në sherrin armatosur më i ri 17 vjeç. Të vdekur kanë mbetur Myzerim Zeneli, 20 vjeç, që ishte punonjës i shezlonave, Kujtim Ferracaku, 59 vjeç, si dhe dy vëllezrit Edmond dhe Giovanni Gocaj, 38 dhe 25 vjeç, ndërsa janë plagosur Elmidin Dyli, 17 vjeç, dhe Hasan Ferracaku, 54 vjeç. 17-vjeçari Dyli pritet të nështrohet një operacioni pasi ka dëmtime të marrë nga plumbat, ndërsa për të plagosur në tjetër Hasan Ferracaku, gjendja e tij është më serioze. Më i riu në moshë mes viktimave ishte edhe Myzerim Zeneli, i cili thuhet se ishte dita e parë e punës së ndihmës në hotelin Gocaj. Në të dëgjuar të shtënat, ai doli nga dhoma e tij, por u përball me plumbat e lëshuara nga përplasja me armë mes dy familjeve. Po ashtu, njëri prej viktimave, Kujtim Ferracaku, është babai Arjan Ferracakut, 31 vjeçarit, i cili u gjet i vrarë me një shtator në 2018 në zonën e Livadhës në periferi të Shkodrës. Familja Ferracaku ka disa biznese të tjera në Shkodër dhe në Velipoj.